Fajtor për 30 akuza është ky vendimi që ka dhënë juria e Massachusettsit për Joker Tsarnaev, i cili vrau 3 persona dhe plagosi 264 të tjerë me bomba që është përtheu në maratonën e Bostonit në vitin 2013, si dhe qelloi për vdekje një policë 4 ditë më vonë së bashku me vllajën e tij. Tashmë pritet vendimi i juris nëse do ta dënojë me vdekje apo me burg për jetë pa mundësinë e lirimit me kusht. Vendimi erdhi pas tuajse 12 orë diskutime të ndara në 2 ditë dhe pas 16 ditësh të mbushura me dëshmi. Avokatët mbrojtës pranuan se Tsarnaev ka kryer krimet për cilat akuzohet, por thanë se ai ka vepruar duke zbatuar urdhrat e vllajit më të madh Tamerlan, 26 vjeçarit që humbi jetën pas shkëmbimit zjarrit me policinë në Watertown. Prokurorët paraqitën prova se i pandehuri me origjinë çeçene, i cili emigroi nga Rusia një dekadë para sulmit, kishte lexuar dhe dëgjuar materiale xhihadiste, madje kishte shkruar edhe një shënim në barkën ku gjeti fshehur se bombardimi ishte akt akmarrje për Shtetet e Bashkuara të Amerikës për operacionet ushtarake amerikane në vendet me shumicë muslimane.